Bacarifat. Ti merresh ka herë me folklor. Është një tani edhe djemt trashëgimin tënde ka. A mundesh më tregue pos Drenicës? Ku ti ke lind? Treven tjetër Kosovës, ku e ke ndi veten kështu ma mas mirë ti? A mundesh me veçue? Unë moti, mas pari akum një si violinist. Kom kënu me këngëtarët e Zbicës, ma Hasan në Rizohen. I kom pas si dajt gjyshës atë me ata, kom fillu me ta e mësu. Kom kënu, mas pari kom fillu në Drenicë, të na thuja nuk ka trevat shqiptarëve që si më kon. Për Kosovë nuk ka vend që si më kon. Jem kon Maqedoni, jem kon Malzi, jem kon Prashev, Bujanos, Medveç. Ka ka pas shqiptarë më kon. Po i mirë kom kalu në të natë, tash në kanë lu senet të fundit mas lufte, tash ma nuk është ai lezet i kongës që u konë folklorike për mënej. Nuk është qenë që nuk e dojnë folklorin njerëzit, po tash u dat jenë për shkojnë të hupë. Tash jetë duke kënduar me dy djemë tua, po? Po. Mos ga bufësha. Sot a mërmendja ta do të shkojnë hapave tu? Pa e ta tim të mi shkojnë hapave të mi, sa kanë interes për mi. Ata e kanë njës tash për kënojnë për pëlluare, i kanë bëhatë të mjetët për pëlluare. Për kënojnë për shlerë dhe për mu, kur ka nevoja, di ku shkojmë, kur kem dasma për shamo që shkojmë, me marrë dhe vlau në veti, se me vlau këmë kënu para tjembe. Shkojmë edhe me ta, e dojnë folklorin e, po tash, ato kongë që i kem kënona, që i kom mësohën e pej bacit ta herë, e pej shumë këngëtarëve të vjetër, ata si kënojnë tash. Për së farë arsye? Për arsye se tash koha është e shkuar të darsme. Këtë në është këshim të shtonën, e këne ishim dhejnë gjysë nate, e që ishim dilën e, edhe dilën mrami, edhe tonëve, u të këme pas kanë gata që mi mbuluat ku, që ishim goditën. E tash shkojmë. Shkojmë për shamën 10 ura, pa marë për arsye cilën ditë goditësh, hinë aty ullësh, mirë se herët, mirë se u gjejmë, dikush për hajre, dikush me fatë, apo ne më në një kongë puhe, marim i rënë kongë, dytën në rënë kongë, hajde se buka, hamë bukë, qëmë shkojmë të marë të miku, janë i samë, apo ne në një kongë puhe, bra, o, pa u kry konga, qënu! Qëmë e cëmë, asë se thëtë ku shkuj e i vala, asë se thëtë ku shkuj o dhe marë, asë bëma halal, asë mësë më bala, dhe më thonë, nuk po nëzehesh me kënus, po ki kuhë me kalëzu vete në shkushje, po kuhë i ka orë që ashtu. Deshta me shtu diçka që nëse, qka me ndonë, a mund të shuhet folklori, apo jesin vetëm kujtimet në mbrejs, në trashëgimi tjera, pasartë zë talë? Qa me ndonë ti? Mund për ma mërmenje që folklori për shkëtu shuhë. Edhe nuk ka nevoj ma me vazhdu folklori. E qka duhet për me majtë? Duhet për me majtë. Tash në folklori në këngëtarët e kem majtë, me folklor e kem majtë historinë, se jem ka të kupun, për i ledhë dhe ishtu sëndu, se për shamut. Nësë kem këtë zume me qëku një histori, kështu e kështu, ata trima që i kem kënu në spejnë, në adhiti tash pej, pej Skënderbeve të ute, Bardhëjla, Grënë, Dektenat, Ademja Shari, Zahir Pajazite, këta spejnë në mrej. Na për para këta nuk kem gudzu me shku një stëri. I kem kënu që shtu i kem për cilë, e kem majt në rapsët dhe kem majt i stëri. Tash që është zëtët e fitun për mërësin, tash pëshujem vetëm ku jem. Ma nuk jem në alfabeta na mingu gjithë kanë që ka të thëte. Shumë kanë atari në kanë që i kanë kënu dhe kanë këtë panevojshme edhe poble u kanë të bëmfshaj. U kanë dërë të rëkit që s'ka pas nevoj me dhe të rëkit. Kem kënu kongë për vlavë rasje. Nuk ka pas në vejmë i kënu atë, e kem u përën. I kem kënu kongë për shamëll për mujnë, për Halilin, për Talib Dalinin. S'kem pas në vejmë i kënu atë, se sen si kem pas atë. Kem kënu kongë për shamëll jënë dë kongë që i kënuin, thëjnë dë kongë jënë tarshikis, thëjnë. Atë tematike në kanë të keqë. Tematike aty në është për njëmë që jënë kohëm hemoseksual, kanë bërë dashni moshli me moshkull.
E aty në knuën Turki, pe Turki e non Shqipni Tjugut, pe Shqipni Tjugut e non Shkodër, pe Shkodër e non Gjakov e non din Ravec. Edhe tash, rreth i Malishev se që ne i kanë knuën që të kongë Drenica si kanë knuën. Po vet një anë një dhe tha pse, ju është fatë tha, ju Drenica tha si keni knuën kongë tash i kije sa spejdini e spomoni, thash nuk. O vërtet që spejdini e spomoni, thash po, na e këm dit pak tematiken e ty në thashe, ato më siguri janë melodit zashme me i knua, janë tamla melodit, po tematika është. Ta shtonë tonë shqiptarët, po mënojnë nge gni për i shkua drek ne, që ka janë 12 fise, të në kemë knua në folklor, që janë në të skni s'knua në folklor. Ata janë njës një anët, atë 30 për masi, edhe hitë se prishin melodit, na dy duhet të së një bojmë bashkë, dhëtë mi që i disë fort, mi që i të rëzi, e mi bon. E, o interesant që na ka ka këngëtarë të në kanë kënua minjerë, po e kanë pas pak ma rëzikë. Që për shama rrethi duka gjinit. Ata ka pas këngëtarë të të mirë, po e kanë pas cenzurën pak. Ma tashpër. Ma tashpër e ju kanë ikë. Ma shumë kanë kënua dëfar ka blushku që se dëfar se këtë tjerë. Në Drenicë gjithë i kemë kënu këngë të originalë, nuk i kemë kënu veç këngë të Drenicë. I kemë kënu Azimbetën, Amedeline, kemë kënu Nak Berishën, e Kamerlushën, i kem kënu dhe në lapa ti e kem kënu dhe Mahmetin, e kënu Shaqiri Grishtin, e kem kënu Aliposhen, e Hajgjizekën, a Meshtimin, e Qeri Lazë, Qeri Strefe, Idris Sefere, ton i kem kënu në Shqipnia, tjerë shkodër, tën i kem kënu. Krejt kongë, qka janë kongë patriotike, kanë rrëdhë për i Drenisa. Drenisa nuk kanë mujtë fërët me britë, se s'kanë, e kanë pasë, ashtë nuk kanë pasë më rakë me në gjithë fjallë që me i morë veshë. Që janë i për i rrethi duka gjinit, ata kanë piskot ma fërët. Edhe sëtë edhe atëherë kërë jem shku në dasë, më mësë me piskot fërët e që nasë po digan kërë gjokë të shëqë. Dhe më gojë në knaqë. Po që ashtë ish puna, kur vishin ata të nana, dhe ishë biu sa të mirë, sa ta bretë shenë fërët. E, me që të e kemë mojë, dhe ke njoni, dhe 70 rëbë që shporrin i bashkë, një meselin njoni. Tha unë me tret jemë së po mirë i bashkë, tha e bërën ka lajo. Tha, a ne i pi në hijës të pejës ka posë të njëherë dhe që u marshin me shëhë lirë. Jënë konë jashtë huë që me shëhë u marshin edhe është një natë e hashurëve, caktuhet, hanë hadhëve. Një huë është dy i këqyrat. I këshin marë lukët, bishtin 2 metra gata të shëhë lirë, tha huë gjë për i këqyrë, tha. Tha për shë baba huë gjë të shëhë lirë, tha, tha, dhe me angë është të hadhëve, tha me shtë lukë, tha, vallohi, si këni angër, tha, është një pasë që dorë 2 metra gata. Tha, kemi hongër, hajde dhe. E mushi këshehi i parë, lugën halë dhe përja futa ti në gujë. I ra ta më në lugë. E dha e mushi, i adha këtina. Po për e matëshin si për vetë, i adha në këtina, tha që shtë rrimë bashkë. Edhe na. Na për shemë, bacitajre dhe ma mirë si këma i vjetër, shkëshim në lapë, në mojshin paradurve, në respekteshin ma te për se që jem. Vishin lapion të na, i respekteshim ma fërtë se që ishin. Mi që ta kemë pru dhe i që të respektoshe që shenë. Për para nuk kemë pas parti e jo këllë dhe ke, e le që ke që ke, e që që vërca, po jem kon shqiptare, kemë pas i parti tënë, kemë pas një parti, jem kon me liftu, ku në rëshdanë miku e dhejtë shkijet. Që ta shë në erkuha, po në zarë në hamet kjo. A pet i kemë dhe po mi tënë, kanë thonë një onë, bëllë keshë, o thajë një ditë, bëllë keshë e kemë, sot vishë kur ma mirë. Faleminderit për këto fjalë që na i dhe edhe i përmene disa heroj të cilët me dëvërtet janë të shkruar në për libra, po ju i kini këndu për mes kongve. Baca ta erë, apo mund është me nejtë? Po, jo mirë, jo më ka rrej. Po më intereson, ku e keni vetën mas mirë të kur ke kënduë, në cëllën na hitë Kosovës? Na hitë Kosovësa? Po, ku e keni vetën mas mirë të? A mund është me dalue, diçka? Nuk muj me i dalue. Për çfarë arsye? Nuk muj për kur një farë arsye se unë e kumë kënu ka folet shqip. Po? Pe strugën në mërdarë se veskon ka më shkue. E nuk i më hoj kërkon. A të ka ro? Më kanë prit, ku ju më shkue, më kanë prit mirë, më kanë për cilë mirë, më kanë respektue, nuk i më hoj kërkon, gjithë ka ku më kalua mirë. A të ka ro në kohën e titës me dalë në Shqipni? Titës ja. Jo. Unë e kënjova kongën, thashe dhe në Amerikë ju më shkue, a në Shqipënisë ju më kanë lonë me shkue. Po. Jo. Ti ke bo 84 vite. Po.
Me sharki në dorë. Valla po. Sa kong i din? Nuk e di. Valla e se di. Di shumë kong, dikush të te di një mi kong, dikush të auto. Nuk janë qashtu e vërtet. Shumë janë një mi kong. Shumë janë, e? Valla e po. Folis me të peja, tha e di një mi kong, e unë tha shqyshme. Tha jo, ta erë, tha, ky tha se konga të në begit, tha, drashbi holit, të tha, 200 kong Gjakovarve i përfshin, tha se, tri fjalli a fjetë, tha dhe shko. Valoj, këna dit, bol, këna ne këtu në rëndarës ma 5 stundës të e të honën, valoj, kur se këna kënu dy herë një kong, po këna pos rapsët kong të mjera, do dhe të nuk i hupi, kum kënuën, morë Kosovën. Tash, në lapë kum kënuën pak ma shumë, për mi 35 vjetë në lapë kum kënuën. Panol, jesë dyre do kushe redikuar, ma në gjithë e nëmë në të herë lapi. Se për dhe të shtunëm, shtunëm lapi. Valoj, në sërë, nuk i mu hajë gjinën kumënej, me të rrëllë i moje, me të rrëllë parësie, me të rrëllë uvecësie, me të rrëllë djetore, kumënej me shëhlerë, me në këllëko shëhtahirë i plenisë, zërë kumë e gjithë qiftin. 105 familje i ka posë. Kur ju ndohë, 128 familje. E më kanë respektuë të në krajinë atë ka shumë shkuë. I falenderoj krejtë. Ma shumë më kanë thohë dhe amorë, se që më kanë thohë hërgjëllëbën. E ku më ka ljuë më bërë të tërë. Se me njësë për të kalëzua, ka shumë kongë, ka mujë, valoj, një ofë dhe... Do të abujmë një emision pak veç, ma me të regu e komplet historinë tonë. Po për të regu e Në ashta e kënë guë në televizion, më kanë vetë dy herë e këmë dhonë ati, biografia të kënë guë. Ajo shkurë të asim vetë kënë, e kaj e kënë. Në holë këtë që ashtu më kanë vetë shumë herë, përshka për tjetë zhikë për këtë dyonë ati, në ashta e kënë ije. Thashë sanë dyonë zhikë për këtë dyonë, së mjetë se e këmë shëtit këtë dyonë. Jena këmë mirë, jena rohë, apet mirë, e këmë që Si shukët e mi diqen, sa li e frizë të komptarë të vjetë. Dhe shë putut me pëmë zadeka dhe muë, e shka pëthet kjo, së po guzë me thëmë kjo. E shqyqyrë zotit e kësha posë ymërin, e kësha posë ymërin, edhe shka tha kjo, ka shpëthet kjo. Edhe tjetra e prita edhe pavarësin, do tash më thanë ta, tash e prita edhe pavarësinet, tash tash ka pëpretë, Ashtë ashtë jom ka e presë bashkimin e kumit shqiptohë. Bravo, kjo është e shkelqishme. Njërë në thërë, ishim lapi dorë, së më në cisha konkurrat, je, hine. Marabo, marabo, falje me. Tha, ata lapjan të këshin po za natë, qëka bëjshin lapë, po shkurone. Po e spenit, kërën e drisit. Ma mi e se spenit. Edhe me rajtë, së një thomë, së gjashtu. Edhe, unë në s'kisha një bëmë. Ty po bëjë koronit, tha, po është koronit, që që ke jam në njënit, thash, pa i përburë, pa koronit, ka zëjë, thash, e kom rifat. Tha, pa shë amësofil, tha, pas ke jam në një mirë, tha, kom më larifat, i se lobojës, tha, shkryj ke luve, tha, shingjezhi, tha, gjithë verën, tha, si hanë ke gjarpën, tha, dhe kuali se ra ke bedernica, unë e kësha mirë. Tha, që është të jërësh, pa është mësofil, tha, shë droga, i tha, Turkë, thë e bishtë të shko. Edhe me jeta unë e opsajtë aty. Ata shome, thë e ti që shikë janë në rëmik, thë ma leshë, thë më të lakë, asë për më të lakë s'kë shanikur. Thë e përbojnë e gore me më. Thë e pas ke emre në mirë, thë e ka hitha pe i batlove. Thë e që shtirë dhe sharat këtësiri. Shtirua pak se ishin kalabdhejsh, edhe më mre, kush dele dorën, kush thash qërë dhe rëmik, thash më sugut, sa i ratë kujet me këtë dragën të emjen, në diçka në mjë viti, tha pa shakuronin, tha s'di gjo, tha... Shkove të përnosin, atë ka do kërë këku.